të vërtet I besoni këto se Erion Velia mund të dalë sot nga gjykata ose mund të jepen masa lehtësuese? Harrojeni. Absolutisht asnjë mas lehtësuese. Do rrinë në burg, do përgjigjet për të tëra, kur të hapet gjyqi për të do të dëgjoni hyneret e Erion Velis të dokumentuara, të udhëtitura që nuk ka burnën që kundërshton. Avokat, pa ka drejt prokuroria që në një proces në apel të nxjerr prova të reja për masë e sigurisë. Pra, a nuk mund shkohet me dosjen e shkallës parë dhe në apel? E kanë dora ta, mund të nxjerrin prova të reja, mund mos nxjerrin. Dhe gjykata është detyruar të zbatojë vendimin e gjykatës shkallës parë. Apeli do zbatojë vendimin e gjykatës shkallës parë. Sepse është kopsitur ai vendim që është arrestuar Erion Velia. Nuk bëhet me dëshira ajo punë, çdo njëri gjyqtar apo një trup gjykuese. Do zbatohet ligji. Dhe ligjin e kanë në dorë. Shpenzimet I kanë, faturat e shpenzimeve I kanë maramëndse, çmenduri. Avokat, por mos shko më larg. Merr inceneratorin e Tiranës. Është direkt Erion Velia. Direkt me dorë të tij, me firmë të tij. Le pastaj firmën 5D e hajduk ligjet e tjera. Çfarë bëni mos? Mendoni kështu? I minimizoni gjërat kaq pak? Për 5D-n edhe për inceneratorin ende s'kemi asgjë për Velia deri tani nga prokuroria. Janë përgjegjësi ekskluzive e Erion Velis dhe mos dalna. Ore, ju doni që prokuroria të nxjerrë letrat e tuaja të jap shtypin, s'bëni kështu. Po asish më prokurori pastaj. Ndoshta një pjesë transparenca, avokat. Cila transparencë? Ku? Po, pse çfarë hetimesh do prishin, ndërkohë që hetimet janë bërë gjatë gjithë kësaj kohe? Ata I kanë dokumenta, fatura. Bëni durim, do filloj gjyqi, do t'i dëgjoni në gjyq. S'ka asgjë për të habitur aty. Pse do t'i bëhet ky nder dhe ky respekt një zdrom se një hajduti që ka vjedhur sa askush tjetër. Pse do t'ja bëjnë këtë lehtësi? Se nuk po gjim shkakun e kërkesës tuaj, ose të shtypit, ose nuk e di kush. Më thoni shkak. Thjesht po e bëjmë bisedë, nuk është se kam ndonjë preferencë, por ajo që më bën përshtypje është kjo, avokat, që ai nuk e ka ditur në momentin që është të paraburgim që mund të ketë përgjime ambientale, mund të përgjohen takimet, biseda. Në radhë parë nuk të drejtova personalisht, të drejtova si media. Ju kuptoj avokat. Ju kuptoj drejt. Personalisht për ju kam respekt maksimal dhe kam mbaruar ajo punë. Por media ajo media tek e cila ti nuk bën pjesë, sepse je tjetër brum dhe ke tjetër formim dhe ke tjetër edukat dhe ke tjetër moral, ata duan me çdo kusht tani që të mbajnë me gajret opinionin publik, të thonë, dhe jo opinionin publik, po pasuesit e Erion Zdromsit, që do ta nxjerrim, do ta bëjmë, s'ka faj, s'ka ashtu, s'ka kështu, edhe duan me çdo kusht që prokuroria të jap informacione. Nuk ka informacione nga prokuroria. Bilete kaq ka dhënë shumë. Për mua, prokuroria është organ sekret, bën punën e vet. Në fund fare, kur pushitet dosja me prova me fakte, e çon në gjykat dhe është gjyqja që vendos pastaj se ç'do bëhet për të. Po jo duan që ta nik këta. Pra, këta duan që gjyqi të japi media Erion Velis. E kuptoni ç'po kërkojnë? Avokat, po përgjimet mund të shërbejnë që mund të jenë marrë ambientale si indicie apo si provë? Po janë marrë ambientale, janë provë. Ambientale në burg, domethënë, atë kush I arrestuar. Po, në paraburgim të Durrës. Ato janë prove, pa kontestueshme, se janë përgjimet organizuara nga prokuroria dhe nga shteti, bëhet fjalë fare. Po, me autorizim prokurorisë. Po patjetër, janë prova ato, nuk bëhet fjalë fare. Avokat, çfarë mund të ketë brenda këtyre përgjimeve? Flitet për 90 faqe. Domethënë në atë situatë që ka qenë në ato ditë dhe është Velia, biseda. Po pse more jeni kaq të padurueshëm? Pse jeni kaq? Doni me çdo kusht që të nxjeni sekretet e prokurorisë. Nuk do dalë. Unë nuk I di një për vetë. Se është